Mëngjesi së hënës Ilir Metën e gjeti në zyrën e Sali Berishës. Syrit të medias takimi shpëtoi, por pas ti palët konfirmuan zyrtarizimin aliancës së PD-s së rithemelimit dhe partisë së lirisë. Ura plotësisht dakord për bashkëpunimin, bashkërendimin dhe aliancën në zgjedhjet vendore, iniciativat parlamentare, protestat popullore kundër pushtetit Edi Ramës, u tha në njoftimin e shpërdar nga zyra e shtypit e Selizë Blu. Ndërkohë në një konferencë për mediat me bindjen se do të bëjë zgjedhjet e duhura, kreu i partisë së lirisë Ilir Meta zbuloi se kandidatët për kryetar bashkie do t'i lihen në dorë Berishës. Ne nuk do të vëmë kushte për asnjë lloj bashkie dhe për asnjë kandidat, përkundrazi. Kemi kërkuar sot që të marrin përgjegjësinë Partia Demokratike, si partia kryesore e opozitës dhe që ka nisë të proces prekohësh, për përzgjedhjen e kandidatëve më të mirë. Të njëjtën gatishmëri për të bashkëpunuar, Meta nuk e shfaqi për grupimin Ali Beaj, të cilin e konsideron opozitë me regji. Sipas tij, ka vetëm një rrugë për t'i hapur dyert këtij grupimi. Kushdo që reflekton edhe kupton që çdo bashkëpunim i pandershëm Edi Ramën, se të marrësh votat i propozitar e të bësh lojën Edi Ramës, ajo është tradhti. A është të luash me gjakun e sakrificave të njerëzve? Sinjalet e krimit të aliancës PD rithemelimit dhe partia e lirisë i dhanë që një ditë më parë, kur në parlament depozituan me firma të përbashkëta një kërkesë për mocion me debat me entin regulator të energjisë për përcaktimin e çmimit të energjisë elektrike për fashën mbi 800 kW.